Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Vetëm duke konsumuar hurma për 15 ditë do të trajtonit problemin më të përhapur tek shqiptarët. Nutricionistët thonë se është mirë të hani fruta dhe perime të stinës. Ato kanë në sasi më të mëdha të vitaminave të dobishme. Dhe tani, kur hurmat në raftet e para mund t'i gjeni, atëherë ka ardhur koha që t'i konsumoni dhe të merrni vlerat shëndetësore të tyre. Në këtë video, sipas Delsaj, do të rendisim disa nga përfitimet kryesore që do të merrni nga konsumi hurmave. Le të flasim së pari për vetitë e dobishme të këtij fruti të zakonshëm. Hurmat janë të pasura me beta-karoten. Kjo substancë është pararendës i vitaminës A dhe është shumë e dobishme për organet e shikimit, lëkurën dhe mukozën. Ky antioksidant i fuqishëm është në gjendje të parandalojë procesin e plakjes së qelizave, gjithashtu edhe të forcojë sistemin tuaj imunitar. Hurmat përmbajnë vitaminën C, një frut që plotëson 20% të normës ditore për një të rritur. Megjithatë, hurmat përmbajnë bakër, zink, kalium dhe jod, por mjekësia alternative e cilëson atë si një produkt mjaft të mirë për organizmin tuaj. Konsumi i këtij fruti vazhdimisht në dietat tuaja mund t'japë rezultate të shkëlqyera në mbrojtjen e organizmit dhe parandalimin e komplikacioneve. Përveç vitaminave dhe mineraleve, hurmat përmbajnë tanin, veçanërisht ato të cilat nuk janë të pjekura plotësisht. Prandaj në këtë rast, zgjidhni hurma të pjekura si një zgjidhje alternative mjaft të mirë për shëndetin tuaj. Të mirat e konsumit të hurmave dhe benefitet e tyre janë vërtet të shumta për organizmin e njeriut. Këto fruta të ëmbla prodhohen nga pema e kakis, emri shkencor i të cilës është Diospyros kaki, ndërsa ato janë me origjinë nga Azia. Pikërisht në këtë kontinent aziatik, disa prej këtyre frutave arritën të mbijetojnë edhe në kohët më të vështira të tyre, dhe sot cilësohen si një nga frutat më të mira ushqyese për të shtuar në dietën tuaj, duke ditur edhe rëndësinë e madhe që kanë për organizmin. Ato kanë fuqi të mira energjike. Hurmat ndër të tjera përmbajnë ujë dhe elementë siç është fibra, vitamina A, C, kripra minerale siç është potasi, kalciumi, kaliumi, magnezi, fosfori, seleni, sodiumi e të tjera. Falë përmbajtjes së lartë të këtyre elementëve ushqyes, ato mund t'japin rezultate të shkëlqyera në mbrojtjen e organizmit dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Ekspertët i cilësojnë hurmat si një zgjidhje alternative mjaft të rëndësishme për t'u përfshirë në dietat tuaja. Ndaj, nëse doni të shtoni hurmat në dietën tuaj, duhet të dini edhe vlerat e tyre. Ato ndihmojnë në forcimin e sistemit imunitar. Falë përmbajtjes së lartë të vitaminës C, hurmat ndihmojnë në mbrojtjen e organizmit pra të sistemit tuaj imunitar. Trupi është në gjendje të mbrohet edhe më shumë nga bakteriet. Ato përmirësojnë tretjen dhe luftojnë gjithashtu edhe lodhjen. Hurmat ndihmojnë në tretjen, luftojnë lodhjen dhe janë në fakt një zgjidhje e mirë e aparatit tretës dhe përmirësojnë shëndetin e zorëve. Ndaj janë të mira me efekte të lehta laksative, falë përmbajtjes së fibrave që ato kanë, por nëse konsumohen të papjekura janë të dëmshme për organizmin tuaj. Ato kanë efekte të mira pastruese dhe diuretike. Ndër të tjera, hurmat kanë efekte të mira pastruese, kjo për shkak të përmbajtjes së lartë të kaliumit, luftojnë stresin dhe parandalojnë komplikacionet e tij. Këto fruta janë të lidhura gjithashtu me efektet e tyre pozitive në dobitë të organizmit. Ekspertët i cilësojnë ato si një nga zgjidhjet produktive më të mira në dobitë të shëndetit edhe në parandalimin e komplikacioneve të tij. Hurmat ndihmojnë në parandalimin e problemeve kardiovaskulare. Këto fruta madje mund të përmirësojnë edhe absorbimin e ekurit në organizëm, citojnë ekspertët e Healthline. Hurmat mbrojnë organe të ndryshme, janë jetike dhe të mira për mbrojtjen e shpretkës, pankreasit, stomakut, zorëve dhe përmirësimin e shëndetit imunitetit, citon dhe Elsaj. Ato janë një zgjidhje shumë e mirë ushqyese edhe për personat që vuajnë nga anemia, një nga sëmundjet të cilat mund të mbahen në kontroll falë elementëve ushqyes të tyre është edhe anemia. Mungesa e ekurit të theksuar në organizmin tuaj mund të jetë një faktor kryesor i zhvillimit të problemeve të anemisë. Ndaj, konsumi i hurmave në dietën e përditshme mund t'i japë rezultate të shkëlqyera ushqyese në dobitë të organizmit.
Ndaj dhe ekspertët sugjerojnë konsumin e hurmave në mënyrë të rregullt si një zgjidhje mjaft e mirë produktive kundër shqetësimeve të anemisë. Ekspertët thonë se konsumi 1 deri në 3 hurma ose kaki çdo ditë mund të jetë një mbrojtje shumë e mirë në rritjen e vlerave të trupit dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Ndaj, nëse doni të rrisni përfitimet të trupit, atëherë hurmat duhet të jenë pjesë prezente të dietave tuaja të përditshme. Hurmat janë dietike, kanë një veprim antiinflamator me përfitime të mira edhe në mbajtjen e yndyrës dhe ujit. Ajo është e shkëlqyer edhe për të konsumuar në dietën tuaj. Ato janë pak të mëdha dhe kanë një ngjyrë që shkon nga e arta në portokalli. Ato i karakterizon edhe një frut i lëngshëm plot me shije, i butë dhe gjelatinoz. Krahasuar me atë klasik, hurmat me fara janë gjithashtu edhe më të mira gjatë sezonit të vjeshtës. Fruti mund të sjellë rezultate të shkëlqyera unike në mbrojtjen e shëndetit, gjithashtu edhe kundër problemeve të tij. Hurmat përbëhen kryesisht nga uji, 16% sheqer i balancuar nga prania e fibrave, 2,5 gram për kilogram. Kalorit janë 65 për 100 gram dhe janë të pasura me minerale dhe vitamina. Këto fruta janë të shkëlqyera gjithashtu edhe për djegjen e yndyrnave trupore dhe mund të japin rezultate të shkëlqyera edhe në mbrojtjen e organizmit tuaj. Ekspertët i cilësojnë hurmat si një nga zgjidhjet produktive më të rëndësishme për organizmin. Ndaj, duhet i shtoni pjesë të dietave tuaja të përditshme si zgjidhje natyrale për të konsumuar. Prania e ulët e kalorive, pavarësisht numrit të lartë të ushqyesve të tjerë të dobishëm për shëndetin, e bën hurmën ideale për të shijuar edhe ditët në humbjen e peshës. Hurmat e rekomandohen për të larguar lëngjet dhe toksinat, stimulojnë butësisht aktivitetin e zorëve dhe eliminojnë gjithashtu mbeturinat dhe fibrat. Shija e ëmbël gjithashtu zvogëlon dëshirën për ushqime të tjera me sheqer dhe yndyrna, prandaj mund të përdoren edhe si ëmbëlsirë me kalori të lartë. Hurmat janë një zgjidhje klasike për të shtuar në dietën tuaj dhe gjithashtu ato mund të përdoren në 10 mënyra të ndryshme. Gjithçka që ngelet në dorën tuaj është konsumi i moderuar i tyre. Hurmat janë konsideruar si një nga frutat më të mirë për shëndetin pasi përmbajnë vitaminën A, vitaminën C, proteina, yndyrna, kripra minerale, gjithashtu dhe hekur. Hurmat shërbejnë gjithashtu edhe si një produkt shumë i mirë i organizmit në rritjen e vlerave të tij dhe parandalimin e komplikacioneve. Ato mund të gjenden gjërësisht gjatë këtij sezoni dhe mund të përdoren në forma të ndryshme. Organizmi juaj do të marrë vlerat e rëndësishme për rritjen e përfitimeve të trupit. Hurmat kanë dhënë rezultate të mira kundër problemeve të aparatit tretës si diarrea kronike, kështu që mund të përdoren me moderim në këtë drejtim. Gjithashtu, përveç vetive të shumta ndihmojnë edhe në rritjen e aktivitetit hormonal, gjithashtu edhe në rritjen e përfitimeve të trupit. Nëse konsumoni të paktën një hurmë në ditë, i bëni një nder të madh organizmit tuaj, pasi mund të merrni një sasi të konsiderueshme të vitaminave. Hurmat mund të ndihmojnë në pastrimin e mushkërive, të asgjësojnë të nxehtin e brendshëm, të parandalojnë gjithashtu edhe problemet e sistemit tretës. Mund të jenë një zgjidhje produktive shumë e mirë në dobi të organizmit. Hurmat nuk duhet të konsumohen me stomakun bosh. Kur jeni të uritur, sekretoni më shumë acide tretëse. Hurmat kanë disa substanca që nëse bashkohen me acidet e stomakut, mund të formojnë gur, ulçra dhe probleme të ndryshme të tretjes. Prandaj, hurmat këshillohet të mos i konsumoni me stomakun bosh. Nëse i konsumoni më shumë brenda një kohe të shkurtër, atëherë mund të krijojnë efekte negative. Çelësi qëndron te mënyra e konsumit dhe sasia e tyre. 1 deri në 3 hurma në ditë të ndara në vakte të ndryshme janë më se të mjaftueshme për të marrë përfitimet e tyre në dobi të organizmit. Gjithashtu, hurmat duhet të konsumohen të pjekura plotësisht dhe asesi të pabëra. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.